s'po e besonim atë që po shikonim. Frikë dhe panik, ata që e pan me sy, gjarë pri 5 metra të meron banor të lagjes. Banorët e zonës Kendlersford janë dirë të tmeruar kur pan se një gjarë për piton 5.5 metra i gjatë po tentonte të futej në një shtëpi në lagjen e tyre. Pitoni burmese, ishte ratisur nga një banes në atë zonë dhe më vonë u gjetë teksa po tentonte të hynte brenda dritares që ndodhej poshtëqatis në një shtëpi në Hampshire. Gjarë për gjigant shkaktoi panik tek banorët e zonës, derisa dikush e njohu dhe e ktheu pitonin tek pronarët e tij.